Në qoftë se nuk do të ekzistonte futbolli, nuk do të kishte as sfida, tifozeri, stadiume, yje, as vuajtje, gëzdim, frik, emocion, shtrëngime duarsh, as një goditje magjike, as një shpëtimtar kombi, as një ndeshje për të kujtuar, as gjë për të bërë në fundjavë. Dhe në ditët që vijojnë, nuk do të kishte as një event madhështor, as një duel live, as në high definition, as një kampion bote, as gjë që vërtet të bënd të ndërrosh. Ne i jemi dedikuar në mënyrë të veçantë vetëm atij. Futbol.